Flasim më gjerësisht me zonjën Zheni Gjergji, antare e Komisionit të Shëndetësisë mbi këtë temë. Zonja Gjergji, ju përshëndes. Shëndetje. Zonja Gjergji, keni informacion për kërkesën e prokurorisë për ri ekspertimin në urgjencën e qendrës spitalore? Në fakt, unë sot e lexova nga media që prokuroria e Tiranës ka kërkuar një ri ekspertim për zjarrin në urgjencën e qendrës spitalore universitare Tiranë, dhe besoj që është një moment për të përshëndetur, pasi dje ne kemi pasur në një dëgjes në Komisionin e Shëndetësisë, ministren e Shëndetësisë zonjën Koçia, e cila erdhi me një mungesë të plotë transparence, me mungesë të plotë të një analize të thellë për shkaqet e zjarrit, e natyrisht me një buxhet të përcaktuar për rreth 30 milion lekë për rikthimin në gjendje pune të urgjencës së Tiranës, por nuk kishte në fakt një analizë të thellë sa ishte dëmi. E kjo mungesë analize, natyrisht nuk besoj që kjo kosto e caktuar fillimisht do tjetë e mjaftueshme për të kthyer në gjendje normaliteti urgjencën e qendrës spitalore. Po, nga doli shifra 30 milion lekë ditën e djeshme gjatë debatit që kishit me ministren? Kishte një shifër në fakt që u prezantua nga ministra, ajo deklaroi se kjo shifër është përcaktuar nga ekspertët dhe nga një staf i inxhinierisë së ndërtimit, të cilët janë marrë me studimin e dëmtimeve në qarkun elektrik të godinës spitalore. Por gjithsesi nuk kishte asnjë plan të detajuar me të cilin ne mund të ballafaqoheshim dhe të mendonim se vërtet ishte kryer një analizë e vërtetë e dëmeve të shkaktuara nga zjarri. E kuptoj. A keni pasur mundësi të dëgjoni ekspert në komision dhe çfarë thon ata për pasojat reale të zjarrit në urgjencë? Në fakt, ministja erdhi në seancën dëgjimore nga pyetjet e drejtuara nga unë si deputete, në cilësin edhe të kryetares Komisionit Shëndetësisë. Në fakt, ne kemi prej dy muash kërkesa të vazhdueshme për ta sjellë ministrin në një dëgjes të tillë, por natyrisht forca e kartonit të majorancës gjithmonë na e ka mohuar. Duke shfrytzuar në 93.1 dhe 2, u mundësua që ministja të ishte në përgjigje të pyetjeve të drejtuara nga unë, por të them të drejtën, ajo u paraqit vetëm me stafin e mjekëve dhe jo me stafin teknik, i cili do të na sqaronte në mënyrë të holësishme se sa ishte dëmi ose ku ishte dëmi eksaktësisht, sepse pretendohet për një dëm të vogël në një kolonë elektrike, por stafi teknik nuk e shoqëronte dje ministren në dëgjesën që kishte me komisionin tonë të shëndetësisë. Deri më tani, nga informacionet që kemi, çfarë shërbime ofrohen në urgjencë? Ofrohen të gjitha shërbimet që duhet apo zjarri ka dëmtuar pjesë të saj? Gjeu deklarua në fakt që shërbimet kardiologjike, pra hemodinamika, është dëmtuar dhe ajo ende nuk është rikthyer në normalitet në qendrën spitalore, pasi pajisjet e saj ende nuk janë vendosur në punë nga ky lloj dëmtimi i sistemit elektrik, ndërkohë kemi urgjencat e neurologjisë të cilat janë kthyer në normalitet duke u zhvendosur në spitalin e neurologjisë. Por shefi i urgjencës deklaroi që gjatë ditës së djeshme, pardjeshme, ka bërë rreth 174 vizita urgjencë në këtë qendër. Çka të cilën unë mendoj që këto janë gjithmonë hipoteza apo argumente politik për të shmangur të vërtetën, pasi siç dihet shumë mirë shumë qytetarë edhe sot janë ankuar për mungesë të dhënies së shërbimit të urgjencës në ambientet e spitalit të ri të sëmundjeve të brendshme. E kuptoj, në gjykimin tuaj dhe mbas informacioneve që keni, kush duhet të mbajë përgjegjësi për zjarrin e rënë në urgjencë? Unë mendoj që mirë nga pyetja dhe mendoj unë që është shumë e vlefshme është që godina ka vetëm një vit që është inauguruar. Në janar ka mbaruar një pjesë e punimeve, pastaj në mars është marrë në dorëzim nga persona besoj ekspert dhe këta persona që kanë raporduar kolaudimin e godinës, pra që kanë marrë në dorëzim atë, pare duhet të jenë persona që duhet të kenë përgjegjësinë kryesore. Natyrisht edhe firmat të cilat kanë punuar për sistemin elektrik, po edhe firmat e tjera, duhet të jenë përgjegjëse kryesore. Një nga pyetjet që u hodh në diskutim ishte a mund të shkojë kjo çështje drejt arbitrazhit, sepse a është kjo godinë ende pa kaluar një vit të jetë një defekt kaq i madh, një djegje kaq të madhe, a është kjo ende në garanci? Në fakt ende, duke mos zbardhur shkaqet, ministra nuk kishte aftë një përgjigje kësaj pyetje, pra ende kishte një ngërç që unë mendoj që vjen nga mungesa e thellë e një analize
të plotë të kësaj gjendje që është në urgjencën e Qesotës. Sipas jush, pse nuk dha përgjigje ministra kur u pyet për dy koncensione të cilat ndodhen nën hetim nga SPAK-u në shëndetësi? Unë besoj se që në fakt çështja e urgjencës ishte më madhore për momentin, për shkak se kemi një komision hetimor për koncensionet në shëndetësi që është duke që ka filluar punën. Ishte më madhore dhe edhe do të ishte një seancë shumë e gjatë, po unë besoj se do ta kemi në një seancë tjetër, duke shfrytzuar të drejtat tona, sidomos nenën që ju përmenda, për ta pasur ministrin dhe për ta detyruar për të ardhur në seancën gjyqësore edhe për koncensionet, që në fakt janë katër, është dhe hemodializa, është dhe laboratorët që janë po ashtu në shkrim të plotë të ligjit dhe janë koncensione korruptive, por unë mendoj që dje fokusi duhet ishte ke urgjenca për shkak se ajo ishte një shërbim i nevojshëm për personat në urgjencë, për të cilën ne si opozitë nuk duhet heshtim, por duhet vazhdojmë punën. Në fakt kemi bërë denoncime herë mbas here edhe në media, edhe në spital. Dy muaj janë shumë dhe natyrisht dhe dy muaj të tjerë do të jenë prapë shumë disa të rikthehet normaliteti, sepse ministri deklaroi që në muajin maj, pa datë fikse, ky shërbim do të rikthehet në normalitet. Zonja Gjergji, për ta përmbyllur, si antare komisionit të shëndetësisë dhe drejtuese e këtij komisioni, cilat janë sot problematikat më akute që përballet shëndetësia shqiptare në gjykimin tuaj? Besoj që janë dy problematikat kryesore. E para, digitalizimi ka krijuar një rradhë të marrjes së shërbimeve që ndonjëherë janë dhe panevojshme. Pra duhet të ndryshim përsëri tek, nuk jam kundra digitalizimit dhe sistemit të referimit, por duhet par hallkat kryesore që ta shpejtojnë, për shkak se ne jemi një popullsi e vogël dhe nuk kemi nevojë të presim nga 2 muaj për të takuar mjekun specialist, pra duhet parë dhe duhet lëvyrë në sistem. Ka disa mangësi, të cilat unë i kam evidentuar dhe i kam referuar edhe në ministrin përkatëse, e natyrisht ajo që është më shumë për mua shqetësuese edhe si mjeke është mungesa e medikamenteve cilësore në treg edhe rimbursimi këtyre medikamenteve për patologji të rënda edhe patologjitë kronike. Medikamentet cilësore, natyrisht që janë mungesë në tregun shqiptar. E kuptoj. Unë ju falenderoj, zonja Gjergji, ju përshëndes. Falenderit gjithë mirë, ditën e mbarë. Falenderit.